amon një del din më gjas me këto dhim, të shio. Edhe bon, ma boni mu tha, asisticajt ke kohën, dhe më ka orë koha. Do me thonë, të ka orë koha me? Me vdek, shko që kjo funi, më tha. Edhe po ma boni mu tha, a je për me qitë në koma, pëtën, që si në koma më posin qëksionit, edhe ta një pak ma letë e kalon, në këpëton. Dikur ta një vishti heke në to pri, edhe i shkove. Edhe i tham tash, bërë shka duhet me bo, mjekët. Edhe, prapish, kej që të prijetime, shka i kam pas. Krej që të sene, që i kam kalu i vetëm, pa kur kon hiq ofër. S'ke pas njërin ka, s'ka ardi kush me shoqëru. Ja. Nuk e kanë ditë familja, apo s'doj e vetë mirë stresu. Vlavi jam ka pasor për Kosovës, rike këtu, po se ka marrë me vetën në për spital. Se ke marrë asë jam me vetën në spital. Ashtë edhe likështohet pak e shumë e din, i vjen kesh njerë tu. Tani, ama e kam kalu vetë. Po. Erdi momentit, thot mjeku për me vdek, pra, ato dhim të forta që të erdhen. Edhe të tha, atë vendosim me një kësionin koma. Në koma, po. Që me vdek pa e ditë, pa marrë vesh. Po. Ti i the? Boni shka, do të me bo. Qa bonin? Edhe janë shkua, kanë marrë një varë, shka dhja në një varë lejë injekcioni dhe kanë ardhë. Në tash i kam fotot, edhe ma kanë du një të. Në ta? Mm-hmm. Edhe e kam provu, me dosë, pej ma të voglës nisin shko një mëshoj. E ma dhe a injekcionin, edhe më vikësit lik. Qatë shumë më jepke mu fort, shtypje, ato dhim të mlaja, që më patëm kap, pej këto dhe kap poshtë, e më bëshmë gup, gup, më qoj, i qela sytë prapë. Edhe mi e kipë më shaf. Prapë e provej edhe njerë. Me të shumë koma? Po, dhe me injekcion, me injekcion kam, po të me kam fatë të i bo. Po, po, e kam fatë të i bo. Edhe prapë më shaf. Ja njëse më mahu bedijen. Prapë shtypje e madhe në fytë në krygë. Sveç me e të fledu. Papi që i lasit, pi... E o nalë mjeki ardë një tjetër, pi abon të shkau bo, thot, që dy herë të jem të edhe në dozë, thot, s'po reagon. Tha prete pak, thot, se nashtë e lodhë me kësine, me ku. Kusë mund veç mu kishë pas bon, pak ka shumë trupi imun, se pisha morfin me shishe, jo, mos që qa pika, po kërkër, këtë ditën e mirë. Morfin 2% shesë, shkau ku i dhimëtës që kisha, nga rëzatimet, pishë, shifë shkau është mas interesanti. Kur ta djeg trupin, rëzatimi, edhe jetu e bo kemioterapin, se kemioterapia ta qëtë imunitetin zero. Trupin nuk ta shnosh ma, do të mund të ndërprej komplet kemioterapia, tani mi anis trupin mu regeneru. Do më thonë, ani pse kryta anë rëzatimet, anë isha të marë haloja kemioterapi, dhe kemioterapia nuk më lejej ke mu më shneru, apo këptanë. Bile, bile, kisha të ndalu me shku në kuzhinë, ose me prej këthikat, ose në esenë, me bu mu presë nuk shnosh ma. Dhe me thonë në dush me prit deri sa të kryt kemioterapia, krejt komplet, por më të ushnu është tani që ajo avarra, shambull që aty ku je lëndu. Edhe tash pak a shumë kish bo prej atina anestezionit pak trupi imun, edhe ta të mjek në tërko të unë prit mu që më mlodha, jo mu s'po mlodha, je për kundra zi po ma qëtë alo ma shumë, edhe dy qysha nisi mu më nalë dhimt. Edhe ardha i mjek i mas një 5 minuta prat, marana zotni që ka i ki punë, edhe po në kohë në prapë të shpritë, se thash e lje, thash më së më prekë njëherë, pritë. A në alë, po më këshyrë, thash ka me pritë. Thash pritë, thash po du më mdojnë që se thash, thash ka është, që ndjenje ki, thash ndjenje që di shka ma mirë jam. Edhe su hapet të qyshë, thash, okej, thash po prejsmi, thash problem. Tha mos i të ke di shka, thash shtypet të pritë. Po së kisha nevoj, sa ta ishë në dirëshin qdo 2-3 minuta. Edhe na i ta që është të delë më në gjësë dhe u qova, thash, s'ka nevoj më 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 ka gjatë, për shkete shpia. Jo, me insistimin e tim vedosh me netë, jo, thash, për du më shpishku në shpia dhe kërima veti. Edhe shkova në shpia, mi hekën ato, shkova në shpia. Bona ma mirë.